Ardi, duhet ndalem pak, pa dyshim ato që ti përmende, por në dy data shumë të rëndësishme për gjithë opozitën, data 26 data 27. 26-27. Po, janë dy data me shumë rëndësi. 26 dhjetori është janë shumë data të rëndësishme në përmbyllje të këtij viti për opozitën në tërësi dhe në veçanti për Partinë Demokratike të Rithemirit. Pasi në datën 26, Zoti Berisha pritet të mësoj masën e arrestit që do i vendosë gjukata. SPA ka kërkuar arrest shtëpie për të, mbetet për të parë nëse gjukata do e aprovoj apo do e hedh poshtë këtë kërkesë të prokurisë të posaçme. Ndërsa në datën 27 ka dy evenimente të rëndësishme. E para, që më herët është paralajmëruar, ka të bëjë me vendimin e gjukatës që do të përcaktojë në një farë mënyre pothuajse në mënyrë përfundimtare se kuj do i takoj vula e Partisë Demokratike Zyrtare, nëse ajo do të vijojë të qëndrojë tek Lulzim Basha, apo gjykata do të jap mundësinë për ta rikthyer gjithë procesin në shkallën e parë për të hapur kështu mundësinë për Sani Berishën dhe gjithë grupin e Rithemilimit që të kenë mundësi ose ta kërkojnë rimarjen e vulës dhe sigles zyrtare të Partisë Demokratike. Dhe në të njëjtën kohë që do të zhvillohet kjo seancë në gjukatën e lartë, paralelisht, Zoti Berisha dhe Rithemelimit, pasi do tjetë e vështirë për Zoti Berisha që të marë pies në këtë protest, dhe në fakt do tjetë historike nga kjo aspekt, që për her të parë në një protest të thirur nga vetësari Berisha dhe gjitha struktura partijake që drejtohen prej ti, ai nuk do mundet do të marë pies për shkak të masës arrestit që pritet të marrë gjukata në datën 26 dhjetor, vetëm një ditë para organizimit të protestës. Pra, do t'jenë dy ditë mjaft të rëndësishme dhe mjaft interesante për të ndjekur, pasi pritet përcaktojnë shumë edhe për fatet dhe vijimin e aksionit të opozitës, jo vetëm gjatë këtij viti, por si pas të gjitha gjasave me ndikim të fort deri në procesin arshëm zgjedhor atë të 2025-ës. Ok, Ardit, do të pyesë vetëm për protestën, shkurtimir se do të lë pasaj kohë që të ndjekësh dhe këshillin të hysh brenda selis. Çfarë është parashikuar nga 27-ën, protestën e Rithemelimit? Pra, ka një skenar, në një gjë që është i dëvuar nga burime që ti ke, nëse nuk ka gjë, nuk ka gjë ende. Në fakt është ende herët për të diskutuar skenaret apo për të folur për mënyrën se si ajo do të organizohet apo do të zhvillohet. Se është dhe faktori surprizi Berishës. Nga temat që do... Jo vetëm faktori surprizë, sa thimi, po ashtu si kurse... Jo, faktori surprizë Berishën do jetë apo do jetë, në varësi... Po thoja, për shkak të kompleksitetit të çështjeve dhe situatës në cilën opozita ndodhet, kjo protest do tjetë mjaftë e veçanë. Pra, ajo është, si që ti e konsiderove, efekti surprizë Berisha, si do të marrë ai pjesë, ndoshta mund të thyej masën e arrestit, të qëndroj, mund t'i bashkohet asaj përmes një video mesazhi, pra janë disa mënyra, disa pikpyetje që kjo protest i ka, përveç gjithmonë në pikpyetjeve të zakonshme, do jetë e dhunshme apo do jetë thjesht paqësore, por siç e thash, protesta do jetë një nga temat që pritet diskutohet në mbledhje, ne do të përpiqemi të mësojmë sa më tepër, pavarësisht se në pjesë më të madhe të saj mbledhja e Këshillit Kombëtar është me dyert të mbyllura, por ne do të përpiqemi dhe do të tentojmë që të mësojmë diskutimet dhe vendimet që do të merren aty për të përcjellur në kohë reale. Ok, Ardit, shumë faleminderit për këtë raportin e parë, të uroj aty punë të mbarë, për dyshim do jemi në vijim me fjalën e Berishës, një pjesë saj, edhe zhvillime të tjera që mund të ketë. Faleminderit shumë.